Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po ju gjej kudo që jeni duke u shoqëruar me programin e RTK-s dhe tashmë me emisionin IMAZHI së shtunës. Shikuesit tanë të rregullt, miq tanë të përjapshëm, vetë se e dinë që ne zgjedhim një temë të cilën e trajtojmë me disa mysafir e njësoj kemi bërë edhe këtë javë. Sot kemi vendosur të flasim sa i përket buxhetit familjar të familjeve në Kosovë. Çka shpenzojnë më shumë? Do të mundohemi të japim një përgjigje dilemës nëse është më mirë të kemi një kulete për bashkët brenda familjes, apo të shpenzoj gjithë secili për vete. Në lidhje me këtë temë, unë kam të ftuar disa mysafir, të cilët po i prezantoj më njëherë. Është zotri Jakub Bellaqa, ekonomist, përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Përshëndetje. Është zonja Adelina Thaçi, përshëndetje dhe mirë se jete. Përshëndetje, faleminderit. Dhe gjithashtu zotri Besnik Peci, psikolog sociolog. Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Faleminderit për ftesën, përshëndetje për ju. Faleminderit që jeni këtu dhe do të flasim pra sa i përket buxhetit në familje. Megjithatë doja të nisja me juve zotri Jakub. Cilat janë bazat e një menaxhimi të mirë të ekonomisë familjare? Përshëndetje dhe shfrytëzorosëm të përshëndes. Faleminderit. Dhe Radio Televizionin, edhe për Kosovës, edhe për ftesën, edhe ju ekipin realizues. Faleminderit. Bazat për një ekonomi është nëse një sa i përket buxhetit dhe është buxheti një ekonomi familjare është e mirë nëse ka një kulet, unë mendoj. Jo shumë kuleta ose gjithë secili. Sepse ne kemi një kryeministër, edhe çdo shtet e ka një kryeministër, një buxhet e ka, se edhe familja është një qeveri, mini qeveri e vogël. Kështu që funksionimi i ekonomisë familjare dhe i buxhetit edhe që bazat e në ekonomia të shëndosh është nëse ka një buxhet. Edhe bëhet të nën kontroll, vendimet bashkërisht i merr, domethënë burri me gruan, kuptohet, i kanë gjërat nën kontroll, ekonominë familjare kanë nën kontroll, edhe kështu që për vetë fjala menaxhim nën kupton planifikim, organizim, koordinim, kontroll. Kështu që nëse për menaxhim të mirë, edhe gjërat që janë nën kontroll dhe planifikimi është më mirë, edhe koordinimi edhe gjitha realizohen më mirë, besoj. Sa për fillim. Po, Adelina duke qenë në dy vajzave, gjithashtu dhe bashkëshorte, ballafaqohet drejt për drejt edhe me shpenzimet të cilat i kërkon jeta familjare. Natyrisht. A pajtoheni me atë që duhet këtë, si funksionon familja në juaj menaxhimi i të ardhurave i buxhetit? Me thonë të drejtën, për mu pak rëndësi, edhe mendoj që s'ka rëndësi, është një kuleta dy, e rëndësishme është bashkëshortët që është menaxhohen njëri me tjetrin. Po e zanë, për shembull, me qenë si bashkëshorte, edhe prej orarit të bardhit, ose mund themi ditën që ka ngarkuar mas punës, gjithmonë unë mirëm me pazaret e shtëpisë. Natyrisht ndonjëherë i bëjmë edhe bashkë, kur ka bardhi kohë, dhe pagesat, për shembull si rryma, kopshti i fëmijëve, ndonjë aktivitet i fjonës etj. Ne kemi dy kuleta. Bardhi ka një kuletë, unë kam një kuletë. Mirë, po ne jemi shumë të koordinuar ndërmjet vete, për shkak se me gruaja është direkt e involvuar në punët e përditshme, atëherë gjithmonë unë i bëj pazaret e shtëpisë, siç e përmenda, kurse bardhi gjithmonë kujdeset për pushimet tona, për vikendet. Kështu që ne pa u hetu, ne nuk e hetojmë që i kemi dy kuleta, se jemi të menaxhuar ndërmjet veti bashkë. Nuk po du me bojë krahasimin e Adelinës për para, kur ka qenë pa fëmijë, kam qenë një fëmijë, kështu që ndoshta si çdo femën është e dhënën shumë mas garderobës, kam shpenzu, do të thonë pa mendu fare, kurse në momentin që jam bo me statut të nanës, ti veç fillon, nuk jam ende te ai rangu i kursimtarëve, mirë po, për shkak se në ushqim nuk du me kursy në asnjë moment, gjithmonë mundohem aty bile mos me kursy, me qenë sa ma cilësor. Pastaj këto gjana tjera i kam sikur të koordinume. Në qoftë se flasim për një palë këpuc për fëmijët, atëherë aty nuk kursej. Duhet me kursy në gjana ku mendon që nuk ja vlen shumë me shpenzu, e më së shumti shpenzohemi çdo ditë kur dalim me pazare, me ble, sepse ne gratë kemi edhe një shprehi tjetër, kur hy me marë, nëse kemi
për za me ble një qese domate ose një jogurt, ne gjithmonë dalim prej dyqanit me 3-4 gjana, se na vynë edhe kjo dhe kjo. Do me thënë, aty mendoj që njeriu dhëtë me kontrolu vetën, sepse edhe në pika mbushet pusi. Edhe në krejt në këto gjanat e vogla, mas shumë të shpenzohet, edhe nuk e vrenë. Kështu që unë veç mendoj që bashkëshortet, kur ka një farë letëshmërie ndërmjet veti, një farë bashkëpunimi, atëre nuk e heton është një kuleta dy. Kjo është, mendoj, për mendimin tim. A ka qenë kështu edhe në familjen e prindërve? Po, njësoj. Do me thonë, edhe nana dhe babi gjithmonë, nana është kujdes për pazaret, për gjanat e shtëpis, kurse babi gjithmonë për pushimet, kështu që një farë mënyre e ko marrë edhe pre aty kulturën. Besnik, me këto çfarë u thanë, çfarë mund të themi për këtë fillim? Realisht ka ndryshu koncepti i mbajtësit kuletës për të kalumës tash edhe në shoqërinë tonë kosovare, sepse në kalumën kryesisht një krye familjar ka punu edhe të tjerë ja ka plotësu nevojat cilat i kanë pas nevojat mëjore dhe zona tilla dhe në farforme është imponu ideja që ai duhet ta mbaj kuletën. Me kalimin e kohës shumica anëtarët familjes vetëm angazhohen, punojnë dhe detyrimisht ata duhet mbajnë kuletë për shkak se kanë nevoja ditore dhe shpenzime ditore cilat duhet i mbulojnë. Pa ka rëndësi kush menaxhon apo kush është shefi financat e shtëpia. Rëndësi ka që nevojat e familjes me u plotësu edhe me u trajtu në mënyrë barabartë edhe prioritetet e me u përsaktu me kohë, me vend edhe me kohë qëllume. Është mjaft e rëndësishme që mos me udhëheq apo mos me menaxhu paron e shtëpisë dikur vetëm se është më i madhi ose dikur që ka më shumë talent, që ka më shumë prirje, që den me nda prioritetet më mirë, edhe që thjesht me racionalitet i kryen shpenzimet, edhe impulon shpenzimet të cilat i ka familja. Po sa i përket tipeve të personalitetit edhe llojet e tyre, sa i përket menaxhimit edhe buxhetit familjar? Mendoj që këtu është një pyetje shumë e mirë dhe shumë e vënë për faktin se rreziqet më të mëdha që i shkaktojnë buxhetit janë kryesisht tipet e këtyre blerësve apo këtyre shpenzimeve të buxhetit familjar, për faktin se kemi shpenzues buxhetit cilët janë shpenzues spontan në buxhetit. Ta janë të rrezikshëm për buxhetin për faktin se tërhiqen prej motivacionit jashtëm edhe që ato që të shohin të bukur kanë tendencë me bë për vete. Mandej kem individ që shpenzojnë buxhetin tuaj ndjek modën apo stilin, zakonisht prej e këtij rreziku janë yjet apo sa shumë po të kuptoj në këtë rast. Edhe kem domethënë shpenzim buxhetit racional konform nevojave edhe kërkesave që kryesisht është fjala për shpenzimin e buxhetit që bëhet karshi nevojave javore, mujore edhe vjetore që i ka familja. Për mu ndërlidh, për me plotësu, që i përmendi tipet, natyrisht gjithmonë yjet ose njerëzit që janë të ekspozuar publik, ata e kanë mos them si detyrim, por është pjesë e punës, për shkak se gjithmonë përveç që kërkohet prej një artisti interpretime e çfarëdo që përfaqëson ai, domethënë, lypet edhe pamja, domethënë se ajo është edhe një farë imazhi, një farë lloj respekti për veten tuaj, mandej edhe për publikun. Sidomos kohëve të fundit kanë përshtypjen. Mirë po, aty mandej mundet psikologu më na shpjegoj se aty ka nën tipe, për shembull që e teprojnë. Unë gjithmonë tash po flas gjithmonë për veten. Shumë kam pas qef edhe tash natyrisht kam kujdes shumë në veshje, në prezantime, po gjithmonë tu mos i te kalu ato limitet, se aty pastaj hyn që oshin operacionet plastike, ndonjëherë të panevojshme, ndërhyrje her pas hershme, ato mandej veç e kalojnë një farë limiti ku edhe standardet në Kosovë ato nuk, sepse janë individ.
që përmendet, domethënë që kohëve të fundit ajo veç po shihet drastikisht, domethënë tek yjet. Mirë po, kështu një përgjithësi, po themi që ne pak e kemi si detyrim në një farë mënyre që ta kemi një farë shpenzimi pak më të tepërt, mirë po gjithmonë tu e kontrollu, domethënë vetëm të shiqu çka është e nevojshme. Po. Nëse ban mund të. Po patjetër. Unë thonë se ne si popull e kombrojt me siguri këne vrejt, dhe jemi popull të shpenzues. Edhe ekonomia e Kosovës dihet se është ekonomi konsumuese, jo prodhuese. Domethënë më shumë konsumojmë se sa është zhvillimore, sa është prodhuese. Dhe kështu që e kombrojt gjithçka me ndarjen shoqërore dhe teknike të ekonomisë zhvilluar dhe format më të përshtatshme, domethënë zhvillimit ekonomik. Sukur në perëndim. Kërkesat janë të mëdha, ndoshta sukur në perëndim mirë, po standardin në përgjithësi ndryshon. Edhe për atë arsye mirë, po edhe papunësia pak e ka bërë vetën, njerëz e shohin nëpër kafeterie, nëpër restorante rrin shumë edhe tër ditën 3-3, ndoshta edhe pse s'kan punë ata shpenzojnë absolutisht. A mendon që ndodh kjo jashtë, nëse për shembull një i ri i papunësuar qysh është tek ne, ai nuk del me i shpenzu nëpër kafeteri. Prandaj na si popull, domethënë po pajtohem me ty që jemi si popull shpenzues. Me deomos ne kemi me i gjetë një euro dikun për me dalë me pi një kafe, pavarësisht a i kemi mundësit ajo, se të ndërpreva për plotësim. Shumë mirë, kjo është një plotësim shumë i mirë. Unë veç kisha me të sekë diçka që një ekonomist i madh, një shprehje, një thonë të një ekonomistit të madh, më kujtohet shumë mirë se thotë më shumë po gëzohna kur po kursesi sa ku përfitoj. Sado që të fiton ti nëse nuk kursen, nuk i respekton ligjet e ekonomisë, nuk i respekton ligjet e kursimit, absolutisht është s'ke bazë. Dhe më thënë që përpas kem vetë fjale buxhet, në kupton vitin fiskale, terminologjia ato edhe vitin kalendar është pasqyrë të hyrë edhe të shpenzimeve. Nëse ki shpenzime më të mëdha, se sa të hyra faktikisht jeni minus. Edhe ajo ekonomi familjare është duke shkuar ka regrese, dhe me thënë është duke u dobësuar, është duke shkuar të poshtë. Edhe për atë arsye është e vërtet që sidomos VIP kuptohet kanë në rastin e Adelinës ka i duhet që tha për garderobë, patjetër është domosdoshme e tjerëve. Mirë po është këta në rastet veçanta. Mirë po kujdeshte me thënë që këtu duhet respektuar ligjet e kursimit më shumë, dhe me thënë edhe është një lëmie veçantë. Është një lëmie veçantë. Dhe me thënë edhe si shkencë ekonomike është kursimi. Te ne nuk kursejmë shumë pak, shpenzojmë më shumë. Edhe si janë mundësit edhe ekonomia e Kosovës nuk e ka orientimin, nuk është e reformuar, duhet më reformu sistemin, ende nuk e kemë qartë çfarë zhvillimi ekonomik. Sistemin kapitalist, po ka disa lloje gjerman, ka italian, ka amerikan, ka liberal, neoliberal, ato ende nuk e kemë definuar, nuk e ka asnjë qeveri, asnjë ministri, nuk e ka platformën qartë qysh tek. Ka strategji, për shembull, strategjia për 10 vite të ashëm qysh mirë, po ato veçën shqirtar aty pluri ka. Nuk deshte me ina më të tjerë. Si është raporti i ekonomisë kosovare me familjen? Është i vrasht apo është ndoshta më i butë, duke i ditur edhe çmimet e produkteve esenciale që janë si në ushqim, si në garderobë? Raporti i tregut me ekonominë kosovare, çmimet, sidomos artikujt e domosdoshme. Vendin tonë sikur Kosova, me artikujt e domosdoshme janë patjetër çdo kategori, ai ka kushte, as i ka kushte, duhet me ble. Edhe çmimet janë bëlem më të larta se në Gjermani, se kemë familjar. Kemë familjar, unë në Gjermani, unë gjithë ato çmimet janë më të larta. Artikujt e domosdoshme, edhe pse janë miratu dy pako fiskale, pako ne fiskale për ish qeverisë kaluare, edhe pako e dy, ato pako janë shumë mirë, por në praktikë nuk zbatohet. Unë i vrej ato artikuj domosdoshme. Në pakon ne ku 15 artikuj domosdoshme, edhe pse ka qenë pak mirë, po edhe pse ato është miratu pakoja, nuk në treg prapë që ato çmime. Si qumshti, si vaj, njëtë të çmime veç pse kanë përfitu biznesmen ato.
Këtë okej, nuk kem për mos me përfitu biznesmen, por duhet popullsia shtresa, e popullsia duhet me pas jetën më të lirë, si mas tregut me qenë. Jo, për sham, këtu qmitin me të vërtet më të lartë asurën për endim. Edhe me thënë raportin është i disfavash. Ditë nga qëfar shport ushqy se kem gjitha familjen për gjithësi. Adelina, juve ju ka rastis me udhëtu, ndoshta edhe ju ka rastis edhe mu interesu sa i përket çmimeve në vendet e tjera në krahasim me tregun në Kosovë. Është e vërtet, do të thonë kur nuk nisëm me bo krahasimin me Zvicrën për shembull ose me Norvegjin, që janë disa shtete që me të vërtetë kanë standardin shumë të lartë, s'po bisedojmë për rrogat që i kanë ata, po Gjermaninë që e përmendi edhe zotëriu më parë, u kom rastis me hy në disa minimarkete dhe kom ngel shumë e habitun, e çuditun, kuptimin qysh është e mundën që një artikull me qenë ma shtrejt në Kosovë se sa në Gjermani. Aty do më thënë i kemi do disbalance cilat do me gjithë një farë mekanizmi që me pas mundësit se cili familjar që i përmendi përsëri zotëriu që gjanat e domosdoshme me qenë një farë mënyrë të prekshme për të gjithë. Për shkak se te ne nuk ka mes. Do me thënë te ne ose janë shumë të varfën ose janë shumë të pasën. Për derisa nuk ekziston ky mes, atëherë gjithmonë ka me pas disbalancë. Thash prap që zakonisht jashtë e kanë mekanizmin që varësisht prej standardeve dhe rrogave, ata e kanë i bojnë edhe çmimet ka mundësi gjithë se cili, qofshin ato ushqimore apo dhe për veshëmbathje. Do të thonë është e pamundshme. Aty duhet me ndërhyr pak më shumë. Besniku përmend pak më herët shkurtimisht që nuk është i domosdoshëm një person që është më i vjetri në familje të jetë menaxhuesi i kuletës familjare. Megjithatë, the që duhet një person stabil. Cilat janë cilësitë e një personi stabil në shpenzime që duhet jetë ai i cili udhëheq ekonominë e asaj familje? Po, si që thash edhe më herët, do të thonë është pjekuria psikologjike, ndarja edhe përzgjedhja e drejtë edhe në mënyrë racionale e prioriteteve të anëtarëve të familjes janë dy kritere thelbësore dhe bazë që duhet mi pas një person i cili menaxhon me buxhetin e familjes. Kjo sa i përket pyetjes tonë, sa i përket diskutimeve që u bënë në këto, unë vetëm kisha mund të lidh me nivelin e varfërisë në vendin tonë, për shkak se një agjemi ndjes pas e ka pas një shprehje, duhet të kemi kursy kur ka, se kur nuk ka s'ki që ka kursen. Kam përshtypjen që në vendin tonë shumë familje s'kanë që ka me kursy, për faktin se jetojnë me ndihma sociale dhe ato nuk mjaftojnë as për motivet bazë. Të unis prej kësaj, mendoj që kjo është një sinjal shumë i drejtë edhe shumë real që duhemi me marrë na si shoqëri edhe më tepër, me marrë personat e institucione vëgjetse që me ngrit këtë nivel, këtë standard që s'thjesht popullata jonë me pas një standard jetesë që i sjell dignitet edhe nuk e vënon para situata ku homeostaza apo baraspesha psikologjike e kësaj shtresët popullsisë ka me kon faktor i prodhimit shumë fenomene negative si që janë sepse ndikon gjendja financiare në familje. Gjithsesi që ndikon. Përveç gjendjes financiare, janë disa veprimtari cilat janë të shkatru ekonominë familjare dhe jo vetëm atë, si që janë bastorët, si që janë këto fenomenet negative më rënd, cilat s'pohime i lisusat, por po mendoj që për me mbrojt bërthamën e shoqërisë familjen duhet me elementet periferike cilat e sulmojnë këtë bërthamë shoqërisë duhet me i përjashtu edhe duhet mos mi u dhonë mundësi me dëmtu shoqërinë. Përndryshe, na jem vetë pjesë e shoqërisë edhe shpejti, ani pse tash jem mbrojtun, jem të kujdesshëm që mos me ra prej këtyre fenomene, po mendoj që shumë lehtë edhe në antarëmën mund me qenë viktime e kësaj aparature t'jashtme cilat për çdo ditë e sulmojnë. Po thuaj se për çdo ditë kem lajme apo publikimet ndryshme që kë e boni këtë gjest, ndikim kësaj, kë e boni këtë gjest,
si shoqëria dhe si institucione ligjore kemë përgjegjësi morale dhe sociale që me u marrë veprime konkrete, që me u ndalu këta shkaktarë cilët janë të dëmtu shoqërinë. Edhe kësaj kujdesi ndaj shoqërisë, do të thonë është kujdes ndaj vendit, sot është vepër nacionaliste, do të thonë me mbrojtë shoqërinë prej këtyre fenomeneve. Po e ngristi çështjen janin prej fenomeneve djemë të ri, vajza të reja me shumë potencial për mi dhonë këti veni vlera edhe për me pasuru botën tonë, të më thonë jënë të hekdorë për jetës tyre për faktin se jënë të ropë prej kërcënime, shantajë apo borgjeve ilegale cilët ata po i marrin. Artistë ndaj cilët na kanë bëj jetën të lumë në kalumen. Edhe në qofë se heshtëm, edhe në qofë se këto fenomene i përcjellëm sikur vetëm si shikus, e jo si aktor për me ndryshu pozitën tonë shoqëni, kemi bëndu shpejti për këta. Por shpresoj shumë që institucionet e vendit tonë nuk kanë më marrë me makropolitika, cilat as pak popullatës nuk i interesojnë. Nuk kanë më marrë me fenomene absurde, cilat nuk e prekun individin për çdo ditë, edhe në mënyrë drejt për drejt, po kanë me fillu me i trajtu problemet sociale në mënyrë të mirëfill që njerëzit me marrë vend që meritojnë edhe me jetu jetën me dignitet ashtu që duhet me jetu gjithë. Po, zë që jepu? Falënderoj se i përket më ndërlidhën në këtë mendje, kështu që unë mendoj që në vendin tonë, sidomos vite pas luftës, agenda politike ka dominu mbi agendën ekonomike. E unë mendoj që ka qëndosht me dominu, o do të me dominu agenda ekonomike për para agendës politike, sepse ligjet ekonomike janë më të fuqishme se ligjet politike. Mlenit se këni ish president Amerikan, Ronald Reagan, me një rast, me një shpreje për dërë, këtë ke shteti du të më dheq me ekonomi, ndërsa bota du të më dheq me politikë. Edhe njerëz ku të janë punësuar edhe janë të qetësuar, kanë mirëqenie, kanë këtë kushtet, nuk mirë as me politikë, as nuk mirë me dukurinë negative edhe psikologi, nuk mirë me dukurinë negative sepse kanë mirëqenien e rregulluar, jetën e kanë të rregulluar edhe i kanë jetën sistem. E derisa ku të ka krizë ekonomike, ka papunësi, ai mirë ato me gjërat pa moralshme, mirë me dukuri negative që s'mund me kontrollu as prindje, as familjarët, as shteti, as kushte absolutisht. Edhe barsi i zhvillimit ekonomik duhet të jetë ndërmarrje të vogla të mesme. Sektori privat duhet më fuqizohet në Kosovë. Jo sektori publik dominon mbi sektorin privat. Për Gjermania, Zvicra, pse kanë hes përpara sepse sektori privat me 100 vite më shumë, atë është aplikuar sektori privat, domethënë privatizimi, sepse privatizimi vetëm sistem ndoshta i ka disa të këqija mirë, por ka është një të mirë ka që privatizimi edhe sektori privat funksionon, sepse ndërmarrjet dikush që ka të themeluar ndërmarrjen private nuk lejon punësun tepër. Se nuk ka parë shumë ai me shpenzu me pagu një punëtor që nuk i duhet. Po punëtor vetëm punëtor që i duhen i paguën ato. Në sektorin publik është vende socialiste, ka njerëz shumë të mirë i ka pas. Mirë po e ka pas një të keq që nuk funksionon, vetë fakti që dështoi. Vetë fakti që dështoi se vektën politika makroekonomike. Po, edhe nëse i kthehemi ne familjeve, të ta relaksu. Po, drejt për drejt po lidhen atë, po lidhen drejt për drejt me jetën. Me realitetin tonë. Realitetin. Dashur pa dashur. A mund të bëjmë një paralele, kush është penzues më i mirë, menaxhues më i mirë në familje, gruaja apo burri? Unë mendoj që të femrat, nëse kam respekt konsiderat për linjën kundër, po janë më të sinqerta, më të përkushtuara, më punojnë më shumë, edhe thjesht respektojnë punën më shumë, domethënë si cilësi, mirë po meshkujt janë më të guximshëm, më vendimarrës. Mendoj ashtu, femrat më friksohen, më duket me marr për shembull me marrë vendime. Sidomos ku të bëjnë me firma ose kompani të ndryshme me meshkujt, kontrata me lidhje me shitblerët të meshkujt janë më të suksesshëm mendoj.
me letë kontrata, dhe me thënë tash nështë e Adelina. Me Jo, bëj ashtu, kontrata me pol tjetër, më këton. Gjanat kanë evalu me kohën, më thënë tash nuk është që edhe femnat nuk janë të guximshme për vendimarrje të rëndësishme, dhe më thënë se kemi edhe shumë biznismene, në një farë mënyre, këtë punë që e bëj është një farë lloj biznesi. Sigurisht, edhe këtu Dhe me thënë edhe vendimet edhe krejt ato farë klasifikimet kur i bëjmë na për pjesëmarrjen në një festivali, çka do qoftë, ose investimet, edhe ajo është një farë risku, dhe me thënë edhe aty dush me marrë ti vendimin, jo bashkëshorti. Mirë po mandej aty nuk mujna me bëjë si krahasime, sepse ka edhe mashkuj që janë, do me thonë, jo shumë të guximshëm për vendimarrje, ka edhe femra. Aty mandej janë këtë relative. Në anën tjetër, se për gjatë bisedës sa po fliste për se sa kush është më menaxhues ose më shpenzues i mirë, edhe ajo është relative, ka edhe mashkuj që shpenzojnë shumë, ka edhe femna që shpenzojnë shumë, aty kur nuk mujna me bëa si krahasime. Unë tash po nisem prej vetës time, gjithmonë gjej diçka me blej, sa herë që dal. Interesant, tash më ka ndru pak ajo, shumë për kam qef gjanat në shpe, me ndru edhe të ushqimi. Kurse një kostoj, a kom caktu vetës gjithmonë për ta them një farë refresh të garderobës për shkak të detyrimeve. Kurse bardhi është tjetër. Bardhi gjithmonë e donë kostën edhe thotë, okej, po pse po shpenzon shpesh e ka pak, ti mbledhe një farë buxheti, edhe blej pastaj çfarë dëshiron, po jo çdo ditë ka pak. Sepse unë kam shumë ma shumë qasje themi të dyqanet, prandaj po thëmë, po ata po ma bojnë me sy, për shembull, një domate ma shumë, ose një kpucë ma shumë, ose se po e kthej pak edhe si në humor. Kështu që ne si femra, si bashorte, si nana, natyrisht që i kemi një farë bare pak ma të madhe sa i përket punëve shtëpisë, organizimeve, blerjeve e tjera, prandaj edhe nështë pak ma shumë jemi të ekspozuar ndaj blenjeve, po kjo s'do me thonë që edhe mashkujt nuk janë. Besnik, a është mirë kur brenda një çifti është njëri që shpenzon më shumë dhe tjetri më kursimtar? Çdo herë pothuajse është kështu. Është ashtu. Vetëm se pozitat ndrojnë. Edhe unë mendoj që është relative, edhe është individuale kjo pjesa kush shpenzon më shumë. Në rastin tem konkret, unë kom pas fatin me marrë nusën ekonomiste, edhe po mendoj që kështu edhe me orientim, edhe me përgatitje, i takon asaj, ti është shumë e mirë, unë nuk jam model i mirë në këtë pikë. Po mendoj që referencat për me i plotësu dëshirat e familjes di me i bo shumë mirë, po menaxhimin për mi realizu ato referenca i takojnë partnerët. është individuale. Po mendoj që po kthejnë atë cilësi që duhet me pas, duhet me pas me konë më i përmbajtur, me ditë prioritetet, me mendu në të ardhmen pak, me pas atë rezervë në raste emergjente që mos me uhetu. Mos me uhetu një problem për faktin se këtu të në Kosovë s'pak është për shtypje e emja. Buxheti familjar shumis në raste shkon të trajtu në mënyrë proporcionale dhe e më rrini farë baraspeshe për gjerë nuk del një mbromje maturës, a një ekskluzion, a një pjalla po bjen. Edhe shumica e këtyne fenomeneve jashtë që vinë e të rënditin në buxhetin familjar ose në rastin ma të keq një smundje. E një antarit familjes që të kitë prioritetet të rëzën. Edhe mandej, është situatë e jashtëzakonshme ku duhet mu riorganizuar dhe muri me këmbë. Çka desha me thonë, zakonisht që tha bashkëshortën e ka ekonomiste. Fatmirësisht që gjithmonë qëllojnë që shtot një ani me 100 kursimtarë dhe përndrysh me 102 shpenzues, atëre bankroton. Falementojnë. Po, natyrisht, gjithmonë ata që i kanë, dhe më thënë që i kanë profesionin ekonomist ose në marë gjithmonë me menaxhim të diçkafit, gjithmonë janë më të mirë dhe fatmirësisht që qëllojnë që ashtu një kështu e një ashtu.
Ndërsa sa i përket që përmendim rami maturës e tjerë. Edhe zotriu më herët që e përmendi që jemi pak si popull shpenzues, më ka rastis në Gjermani, isha me fjonën e vogël, në një dyqan ku shitet buka, do më thonë, të një bukpjeks, edhe fjona kishte një si lodër telefon në dorë. Dhe atë u bënd të kishte po flas me dikjan në telefon, dhe një fëmijë ishte aty afër me prindin e saj, dhe ajo mendoj që është telefoni për një merë, edhe pithet nanës, dhe më thonë, shikoja sa e vogël me telefon dorë. Edhe unë njiva keq, e mora telefonin, thash është lodër, adhe në gjuhën angleze. Te na është pak problem që ndonjëherë i përdorim, sa jo është luks faktikisht e fëmijët, edhe të iPad-at, edhe pse edhe fëmijët e mi e ka, sa do që unë mundohu me orar, për shkak se nëse një fëmijë i yt nuk e ka, ai në shkollë e ka, dhe pastaj po fillojnë ato ndarjet, edhe ti si prind po je i obliguar, i detyruar me 1100 impresione për me u ble ai iPad, do të thonë. Përderisa unë në kohën time, nuk kanë ekzistuar iPad-at, do të thonë dikun kur i kom pas 20 vjet, unë kom fillu me kompjuter, qashtu ka qenë koha, përveç Nintendos edhe që ka qenë një lojë tjetër, nuk e di që është qujtë. Super Mario. Edhe një? Tetris, po, që ka qenë, se pas në haru. Po, unë nuk kom qenë shumë e dhanën masy në lojnë, për shkak edhe profesionit që e kisha. Edhe, po du me thanë që dëgjanat e na jenë shumë atë ekspozume, për derisa ata kanë standardin shumë atë mirë se na. Jo, pse ata nuk kanë me bli iPad ose, në thonë, na jemi ma ndryshe. E shohim edhe në shkollë, edhe në kopsht, edhe ku ne fëmijët qysh në veçli, i lazdrojmë me lukse që nështë ta nuk i takon fare mushët. Edhe kjo, do me thonë, du të mu eliminu me kohë, që m'ja bo me dje me fëmis. Me gjitha duhet një bashkëpunim i gjithë shoqërisë, nuk mjafton vetëm një familje. Absolut. Adelina na orientojt pikërisht te klasifikimi dhe sa i përket gjendjes financiare besnik. Trendi që përmend Adelina që është shumë pike e rëndësishme është që njerëzit po bin presion ndjekjes trendit apo të modës. Edhe kjo i qetë në pozita shumë palakmueshme prindrit për faktin se qofse shoku i klasës i ka bleni, por Puma Nike edhe unë duhet m'ja ble djalit. E që kjo sistemi edukimit ka me shkaktu shumë probleme. Që unë po mendoj që jo rastësisht në vendet perëndimore i dhojnë shumë rëndësi uniformës edhe trajtimit barabart fëmijëve në për shkolla në për faktin se këto ndarje mundën me shkaktu pak kënaqësi, mundën me ulë vetbesimin të fëmijët, mundën me prish baraspeshën familjare edhe thjesht suksesi mandej mungon. Suksesi mandej mungon. Marx kur flet për statusin e individit në shoqëri e precizon pjesën e paras e cila e pozicionon njeriu në klasa shoqërore më të larta. Por unë po mendoj që paraja nuk është faktor i cili e bën dikon suksesshëm edhe e bën dikon të lumtur. Mendoj që duhemi me u bë realist për faktin se ka me dhjetra gjana në renditje që vendosen më lartë se paraja, se jo domosdo dikush që ka para është i suksesshëm, se kem shumë shembuj nga historia njerëzore që ata bin prej e mashtrimeve, bin prej e lojra edhe e shprehive të gabume dhe kanë me hupe ata që e kanë. Po mendoj që shoqërinë duhemi me trajtuesit shenjtë, edhe duhemi me trajtuesit barabart. Na konkurrojmë me vlera, konkurrojmë me dije, konkurrojmë me socializim, me komunikim, konkurrojmë me besime, po nuk konkurrojmë me para, se në shumicën e rasteve, shumica e këtyre klasa shoqërore që tentojnë me majtë qëndrim të lartë ose i takoj asaj klase, ose i takoj asaj klase, kanë status social të trashëgum, e të unis për kësaj vlerat nuk i takojnë atyre, për i takojnë të parë të tyre. Prandaj duhemi me trajtuesit barabart edhe me i trajtuesit korrekt. Propozoj që me këtë mesazh ta përmbyllim këtë pjesë të parë të bisedës tonë, në qenë se
edhe pse do të kishim shumë për të folur, por janë minuta televizive ato që disa herë na imponojnë ta shkurtojmë bisedën. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit edhe që i dhatë mendimet e përshtypjet e juaja rreth kësaj teme. Faleminderit shumë edhe jush. Faleminderit. Do të vazhdojmë të jemi brenda kësaj teme, megjithatë do të flasim për një familje tjetër dhe menaxhimi i ekonomisë familjare pikërisht në atë familje. Vetëm pas pak në studio do të kem të ftuar zotërisë Erem Xherxhi, i shoqëruar me bashkëshortën e tij, zonjën Sama Bajraktari Xherxhi. Vazhdojnë të jeni shoqëri me programin tonë.